Dhe kështu që të gjitha këto të shohim, të bëjmë llogaritë tona se si ti çojmë përpara. Çdo mendimi juaj, ta dini që në radhë fare. Do të thuash një vesh. Hë? Jam kërkuese. Në jetë për gjithçka. Do futesh në bordin e qytetarëve për nivelin e shërbimit në përçerdhe. Sinqerisht jam shumë kërkuese. Kur takohemi pas 4 vjetëve që të fitoni ndonjë mandat tjetër. Ai është kryesor. Po ne duam kryetari. Jashëm tip. Kemi për qytetin e Tiranës, nëse duam që të jetë një vatër familjar. Ose ja keni ju në një projekt? Kur bëhet fjalë për fëmijët, është e pamundur që në dorë ta ketë vetëm prindi, apo ta ketë vetëm edukatori, apo ta ketë vetëm sistemi. Është një trekëndësh i artë midis politikave, puna juaj të dashur prindër, që është një shtyllë shumë e rëndësishme e këtij trekëndshi, por dhe puna e këtij stafi të palodhur. Në çerdhe do doja që gjërat për fëmijën vizualisht të bëheshin më të prekshme. Që do thotë, ajo që mësohet nga ana teorike, të arrihet të bëhet diçka nga ana e prekshme, me dorë. Nuk e di se sa do arrim ta implementojmë këtë. Të gjithë bashku do bëjmë më të mirën, ju me syrin kritik që çfarë duhet përmirësu, dhe ne me detyrimin moral po dhe ligjor për të bërë më të mirën, të çojmë edukimin e këtyre fëmijëve dhe mirëritjen e tyre drejt rrugës, e cila u gjithmonë e them është një rrugëtim pa fund. Asnjëherë nuk ka fund. Unë kam marrë me ju thënë që do krijojmë linje të thjeshta, por frytëdhënëse, se si ne bashkarisht të bëjmë më të mirën. Po bëjmë më të mirën për qytetin, kena investu për të ardhmen. Fëmijët janë e ardhme e këtij qyteti, kështu që le të bëjmë më të mirën për ta, sepse nga ta varet e ardhmja e shoqërisë, e familjes. Kam asistuar, kam hyrë, domethënë i kam rënë derës, kam kërkuar leje, kam hyrë lart dhe kam parë vajzën, domethënë në ushqyerje, kam parë edukatore të treja në mes të fëmijëve, psikologen. Sinqerisht, do më ka thënë dhe çikritën të flas. Kur lindin maksimumi më urinojnë në dorë, po kështu futen kështu. Do mendimi juaj, ta dini që në ratë... Ideja ime kjo është që si të krijojnë në bashkinë e arshme Tiranës mundësi që çdo grup interesi të ketë mundësi të përcjellë mendimet. Në mënyrë që ta bëjmë se zbëjë një lloj lidhje me qytetarin dhe me të gjitha nevojat e tij në të gjitha aspektet e jetës.